Shikua së ndërruar, mirë mbrëma, po fillojmë këtë edicion special të emisionit Sytë 4, sot është bërë për urimi hapsirave të ambulancave specialistike në spitalin Isa Grezda, për këtë dhe qështje tjera në fushën e shëndëcisë do të flasi me Ministrin e Shëndëcisë Arben Bitia. Ministrë, mirë mbrëma dhe mirë së erdhët. Mirë së vëgjeta, falim shumë për ftesën. Mirë së erdhët në Gjakov dhe falim për këtë prezencë tuaj në televizionin Syri. Kënarësi. Uh, cila, uh, për fillim të filloj me këtë përurim që e patët sëtë, cila rëndësia këtyre ambulancave për qëtëtartë e kundës Gjakoves? Uh, pjesa më e madhe e pacientve, uh, shërbimin kryesore marrin në uh, qendrat uh, e miksis familjare, mirë po sa i përket nivelli dytësor në këtë rraspitalit uh, Gjakoves, uh, pjesa më e madhe e pacientve si hapsiren e parë, e kanë uh, kuj drejton ambulantave specialistike, përveç rraste vurgjente, naturisht dhe këto investimet të cilat i kemi bërë ne kanë një rëndësi të dyfisht e para në aspektin funksional, dhe më thënë që pacientet e jenë sa më shpejt të marin shërbimin dhe sa më shpejt të realizojnë të gjitha vizitat të cilat bëhen në ambulantat specialistike dhe naturisht po ashtu në pjesën funksionale që ambientet e renovuara që sot pata rastin të ishote përfunduara dhe u dukshin shumë mirë të jenë më komode dhe më funksionale dhe më të mira për personelin shëndetsor në spitalin e Gjakovës për të ofruar shërbime sa më të mira për pacientët të, të cilet kërkojnë shërbime aty. Sigurisht, spitalin e Gjakovës përdojnë shumë edhe nga pjesa veriore Shqipërisë, kemi shumë pacientë që vinë nga jo pjesë. Të flasim pak për projekte të arshme, a parashin investime tjera gjatë këtivit apo periudës arshme në komunën e Gjakovës? Jo vetëm në komunën e Gjakovës, jo vetëm në spitalin regional të Gjakovës, kemi projekte edhe në gjdo spital tjetë regional për arsujen e vetme, sepse deri tani fatë kërësish spitalet regionale nuk e kanë pas fokusin meritor në investime, por jo vetëm edhe në personel dhe në gjera tjera në raport me nevojat e qytetarve që i kanë pas në për këto komunat respektive. Në këtë drejtim, për shkak të mungesës shpesher të stafit, po edhe të kushteve, një numëri madhi pacientve janë referuar edhe pa arsyje për shkak të mungesës e këtyre kushteve në qendrën klinikë universitarët të Kosovës, ku për shkak të fluksit të madhë të pacientve nga se cili spital, naturisht ka qenë e fështirë që të jepet edhe trajtimi meritor këtyre pacientve. Dhe tani me kalimin e statutit e rritë shësë ku kësë në para një kohë, rrët një muaj më herët, spitalet regionale do të keni autonomi profesionale shumë të madhe, dhe në anën tjetër që kë ukeja do të kete dhe menajgmentin e vetë, pasi deri tani drejtori shësë kë ukes, ka qene drejtori që kë ukes, dhe duke u marë me problemet e përdiqme dhe rutinore të që kë ka pas pak hapsir kohore që të meret edhe me spitalet regionale. Qërë dhe të kjo autonomi për spitalet? Me ndryshimin e këti statuti, dhe? me ndryshimin e këti statuti, do me thënë, në trajtime, ne do të investoj më shumë në aparatura, ne do të investoj më shumë në trajnimet e stafit, në mënyrë që vet stafi i spitalit, vet menajmenti i spitalit, po edhe mjek dhe infermjerit, të kenë mundësi, të kenë një autonomi më të madhe profesionale që një pjesë e madhe pacientve që referohen në, në QQK të mund të uh, marrin këto shërbime më afer, do me thënë në spitalet respektive, si në kitë qytetarët e Gjakovës, të kenë mundësi që këto shërbime të marrin në, në Gjakovë. Pra ndaj modernizimi i spitalit, investimi në infrastrukturë dhe në aparatura, pas pjesës Euh, ligjore, po them, kushtimisht ndryshimit të statutit të shësë kukës, janë në top prioritetet tona, do me thënë, tani e tutje spitalet regionale, sepse ashtu si që kam thënë edhe me herët, ideja jonë është që në, nëse marim një analogji me kalan dhe muret e saj, euh, ne du të investojmë në muret e kalas, që i bje në këtë rast euh, spitalet regionale, që një pjesë e madhe pacientve të kenë mundësin që të njëti në trajtimë, si e marrin në qendrën klinike universitare, të marrin në, në spitalet regionale, që mos të kenë nevoj që të transportohen në Prishtinë, po në anën tjetër të njëta qërbime të, të marrin pashtu cilësore në vendet ku, ku jetojnë. A kam kuadrë mjekësorë? spitalet rejonale të, të ofrojnë këto shërbime? Një pjesë e madhe po, unë sot isha i lumëtur se takova shumë profesionistë shëndecorë në spitalin e Gjakovës të cilët kishin e entuziasm të papar dhe atë të qëfar ju thashe edhe atyre, po e përserisë edhe këtu, përshka kësaj autonomisë profesionale që po e përmendi që sa herë, dhe investimet në të armë nuk do të bëhen si të shtuot, ne do të hapëm rrugë ligjore, ne do të hapim, do të largojmë pengesa për të bërë këto investime. Mirë po investimet do të kërkohen dhe vinë si bazë e kërkesave nga vetë menajgmenti dhe profesionistët shëndetsorë në spitalin e Gjakovës. Dhe ashtu si që ju thasht edhe aty, do t'isha isha jash zakonishti lumëtur që përveç investimeve të vinë menajgmenti dhe profesionistët shëndetsorë në spitalin e Gjakovës, me kërkesa drejtuar edhe Shësëkukës, por edhe Ministrisë e Shëndecis, edhe për trajnime shtesë, që aty ku mungon trajnimi adekuat për disa shërbimet e tjera, ne kemi një fond të posaqëm që ti mundsojmë këtyre profesionistëve entuziastë që të trajnohen edhe në aspektin profesional, por përmi gjitha të jenë të gatshëm që të uh, uh, japin shërbime sa më të mira për qytetarët e Gjakovës. Kremit të kuadri mjekësor, po vazhdo në të raportohet për ike në shumë infermjerve dhe mjekëve nga Kosova, uh, si e vlerësoni këtë situat dhe qëfar uh, a keni ndoni plan konkret për të ndaluar këtë? Uh, sa e përket migrimit të mjekëve nga uh, Republika e Kosovës në vendet e tjera, fatkeshtisht është një migrim me cilin po përbalen të gjitha vendet e Balkanit përrendimor, por jo vetëm dhe me thënë zakonisht profesionistët shëndecorë, disa për kushte më të mira, disa për paga më të mira, disa për arsyje të tjera, do të kërkojnë edhe në të ardhmen që të gjenë vende pune dhe në vendet dhe në shtetet tjera. Natyrisht se me rritjen e rogës mjegve e cila tani është një rogë dinitoze dhe nga më të lartat në rajon, me investimet në infrastruktur ku si që përmenda në aspektin funksional, do të kënë shumë e shumë hapsirë për dënë shërbime, shumë të mira shëndetsore. Në aspektin e pajisjeve, ku për shkak të mungesës e këtyre pajisjeve, një pjesë e madhe e mjekve nuk kanë mundur që të kryuaj në shërbimet duhura shëndetsore, mendoj që ky fluks nuk do të vazhdoj me ritmin që shë ka qenë maheret, mirë po nuk do haruar se këto to shpesher janë edhe vendime personale, në një pjesë të disa kolegve kanë vendosur që të kthejhen nga jashtë, marë parasysh se edhe jashtë nuk është se ka roga shumë dinitoze se sa në Kosovë, marë parasysh shpenzimet jetësore, tatimet e shumë gjera të tjera, të cilët disa kolegë të mi tashmë kanë vendosur që të kthejhen në Republikën e Kosovës, sepse nuk është ashtu si që kanë menduar në fillim. Në Gjakov funksionon edhe Instituti Komtar i Mjekësisë së Punës, ka disa probleme me të cilat ballafaqohet si mungesa mjekëve të punës, pastaj biokimistëve për laboratorë të tjera, ë a prashini ndonjë investim në këtë institut? Po patjetër, investimi i parë natyrisht dhe më i rëndësishëm në mjekësi janë investimet në kuadrin mjekësor dhe në këtë drejtim ne edhe kemi shpalur konkurs në Mosgaboj ma eret, po për shkakt interesimit të ullit nuk janë lajmruar mjaftushëm mjek që duan specializimin për një institut ka shtë rëndësishëm, jo vetëm për komunën e Gjakovës, po për krejtë krejt qytetarët e Republikës e Kosovës. Dhe në këtë drejtim edhe me doktor Lillen kemi pasur një takim ku në një marveshje që tashtë është para përfundimit me Republikën e Kroacis, ku këto institucione janë jash zakonisht të zhvilluar mirë, njëra nga pikat e marveshjes me propozimin e doktor Lizlës dhe me insistimin e Ministrisë e Shëndecis, në këtë marveshje në përfundimtare do tjetë një pik ku nështë mjekët të cilët janë të interesuar për të marrë këtë specializim, sepse ata duhet të edukohen nga t'i kush, që fatkështisht është një profesion që është lënë anash për vite, mos të eme dekada me radhë, Ata mjekët që duhan të edukohen të kenë mundësin që të shkojnë në Republikën e Kroacisë, ku të marrin një hurit edhe të marrin dijen më të mirë që mund të marrin në rajon pasi si që përmenë Kroacia është shembul i kësaj, i kësaj, i këti uh, institucioni. Po në anën tjetër, naturisht, përveç kuadrit shëndecor, prap me kërkesën nga instituti, naturisht se ne do të analizojmë shdo kërkesë e tyre për t'investuar, sepse, si që thash, edhe me herët, është një nga institutet cilat janë ka një rëndësi të jarëzakonshme, dhe ajo jo vetëm për qytetarët e komunës e Gjakovës, po për gjithë qytetarët në Republikën e Kosovës. E, flasim tash për kryeteme në shëndetsis gjatë tërë këture vitave sigurimet shëndetsore. A do të ketë levizja këtë vit në këtë drejtim? Vitin e kaluar, e, si që mund tjeni të informuar, e, pas e, një pune gogjat madhe dhe nga profesionistët shëndetsorë po edhe në Ministrinë e Shëndetsis, ka përfunduar një studimi fizibilitetit për sistemin informativ shëndetsorë. Sistemi informativ shëndetësor është parakusht për sigurimet shëndetësore dhe ky për herë të parë bët një studim i tillë i përmasave kaq të mëdha dhe serioze. Tashmë është ngrit edhe është bërë edhe plani i punës, janë darë edhe mjetet për vitet në vim për për implementimin e këti sistemi informativ shëndecor, dhe paralelisht, kjo si parakusht për sigurimet shëndecore, kurse paralelisht po punohet dhe kemi tashme draftin final të ligjit për sigurime shëndecore, prap si parakusht për me i hap dyrë reformës dhe kriimit të sigurimeve shëndecore, i cili presim që në tre mujorin e partë të këti vitit të kaloj në qeveri dhe në kuvendin e Republikës e Kosovës dhe të e, hap rrugën për e, zhvillimin e sigurimeve shëndecore. Tani, një gjë nuk duhet haruar, e dim që kanë qenë momente traumatike, e dim që kanë qenë momente që dëshirojmë që t'i harrojmë sa ma shpejt edhe si shoqëri, Por si do mos sektori shëndecor, për dy vite gjysëm, gati tri vite jemi përbalur me një pandemi të përmasave pandemike, do me thënë botnore, mirë po me përmasa edhe tragjike për edhe për qytetarët tonë, për edhe për sistemin shëndecor. Do me thënë i goditjet të tilë nuk kanë mundur edhe disa sisteme mirë të konsoliduara që ti përbalojnë një goditje të tjilë si qështë e pandemija COVID-19. Dhe dy vite gjysëm, e gjysëm, i gjithë fokusi si për thua i se, ka qenë në mitigimin, në zvoglimin e pasojave, sidomos në raport me pasojat fatale për qytetarët tonë, mirë po edhe ka qenë e pa mundur që të investohet në disa pjesë të përgjës institucioneve shëndecore, marë parasysh ato kanë qenë vazhdimisht të mbushura me pacientë të semur nga COVID-19. Dhe kjo ka qenë pastaj vetëm si alan për neve, sepse pandemija në mënyrë pëthuj po se brutale, ka të regu se qfar dopsish ka sistemi shëndecor në Republikën e Kosovës, Mirë po në anën tjetër, ne si qeveri, edhe si Ministri e Shëndecis, e kemi parë këtë si një potencial që tash pas i dollën të gjitha këto uh, probleme në sektorin e shëndecis, që qasja të jetë uh, më gjithë përfshirëse, me analizuar mirë, në mënyrë që mos të kemi, mos të kemi situatat të tila, kur ka pas investimet të panumërta edhe në shëndecis, aspektin material edhe në atë njerëzor në përshemull në sistemin informativ shëndecor me miliona euro investime për shumë vite, me shumë persona e institucionet angazhuara dhe me një dështim të këti sistemi fatkeshësisht nuk e kemi akoma. Dhe marë parasysh edhe mësimin që na i ka dhënë pandemija, tash është se cili projekt që njësët nga Ministria Shëndecis është mirë i analizuarë, është mirë i projektuar, është mirë i bugjetuar, që gjdo hap kur niset para, mos ketë ma mundësit të dështime dhe të krimit prapë. A presnimi ratimin e përkligjit për sigurime shëndëtësore, pas procedimit nga qeveria në kubën, këtë rëmujojnë, si që thotë? Besoj, besoj që po, besoj që po, ne edhe më herët do të procedojmë në qeveri e pe qeveri së pastaj në kuvendin e Republikës. Natyrisht do të ke debate, kjo është e mira e demokracisë, do të ke debate, do të ke edhe kundërshtin do shtanë nga një pies e deputetve, Mirë po, marë parasysh se kjo është një ligjë i cili afekton jetën e gjithë qytetarëve në, dhe shëndetin e gjithë qytetarëve në Republikën e Kosovës, ne si Ministri e Shëndecis, po edhe si Qeveri, edhe si Ministri i Shëndecis, jam shumë i hapur që gjdo kritik, gjdo kshil nga se cili deputet, se cili subjekt politik që do dje të jemi të hapur, të jemi gjithë veshë në mënyrë që më në fund qytetarët e Republikës të kene atë për cilën tash e sa vite është munduar sigurime shëndecore. Rëth 6 milion euro logaritët që i kanë të pruar Ministrisë Shëndecis për vitin 2023 për blerja në barnave për smundje të ralla. Përshka kënë një dileme ligjore në agjënsit të barnave. do të gjithë kjo problem? Po, kjo problem tashtë më ka marë rrugën finalin fatë këshqështë në disa raste me përpilimin e listës e barnave esenciale, në kanë dalë disa problemet të tila në raport me autorizim marketingun për disa barna, disa dilema ligjore, si që edhe ju, të cilat tani bashkë punim edhe me Agencionin Kosovar për pajisje dhe produkte medicinale veç i kemi i kemi kaluar dhe shumë shpejt pritet që këto një pjesë në fakt tash të është hapur procedura për shumicën nga ato kurse për një pjesë të vogël që nuk është hapur procedura pritet që në fillim të muajit të shkur të hapen procedurat edhe për këto bardha që kanë tepruar cilat reforma janë në periudhën afatshkurt në planet e juaja në sektorin e shëndetësisë. Atë që kemi thënë nga fillimi, do me thënë, ne kemi punuar në tri drejtimi. Drejtimi parë ka qenë pjesa ligjore, për shemull me kalimin e ligjit për qmimet, për regullimin e qmimet të barnave, me kalimin e ligjit për IVF-in, me kalimin e ligjit tani me procedimin e ligjit për sigurime shëndetsore shumë shpejt edhe me ligjin për shëndetsi, me kalimin e ligjit tani shumë shpejt edhe për ligjin për uh, barnat, uh, në aspektin ligjor do me thënë janë evidentuar edhe janë fo, jemi fokusuar, mos përmendëm këtu djetra udzime administrative dhe regulore statutet të cilja ti kanë zgjidhur të urtë profesionistëve shëndetsorë që të punojnë më, dhud, më mirë, Do me thënë, kjo është fokusimi i parë në reformat tona që t'i hapëm rrugë ligjore reformës, sepse pa, pa bazë ligjore. ligjore nuk mund të bëtë kjo. E dyta, naturisht, ka qenë investimet në infrastrukturë, të cilja tani kanë filluar me një dinamik pas kalimit situatës emergjente të Covidit, me një dinamik të shtuar, vetëm në QKUK, për shemull është në, investime uh, substanciale në disa nga klinikat që janë, kanë qenë klinikat më të anashkaluara për dekada, jo për vite, uh, si që është klinika e ginekologjisë, klinika e urologjisë, uh, klinika e kardiokirurgjisë, por tani se fundmi edhe klinika e onkologjisë për shkak të fluksit të madhë të pacientve nuk ka përbaluar të gjitha ato klinikat uh, të gjitha ta pacient që kanë pasur nevoj dhe tash po dyfishohet uh, kapaciteti për uh, dhënjën e terapis në këtë klinik, po në anën tjetër edhe e treta që është shumë e rëndësi është edhe investime në infrastruktur, sepse sot teknologjia po e cme një hapë uh, jarë të shpejt, dhe për kundur asaj që në shëndetësi mjeku është i pazavencushëm, pa një terapi, pa një uh, pa moderne të teknologjisë e fundit është e pamunshme të bët edhe diagnostikimi e shpesher edhe intervenimi, për shemull vetëm në kliniken e onkologjisë, një akseleratori ri, minimilionero investim, rezonance rejë magnetike në pej dhe në prizren pritet për pak ko të funksionalizohet, një pet sken që do tjetë i pari në shërbimin publik në Balkanin përendimor dhe shumë investimet të tjera të cilat janë po ashtu për her të parë në Republikën e Kosovës e disa ashtu si shtash për her të parë në sektorin publik në një nga vendet e Balkanit përendimor. Unë sot në mëngjes po të nderin që bashkë me Kryeministrin Kurtit të jemë në qendrën klinike stomatologjike në, në Prishtinë, ku mbërënda 10 muajsh janë hapë tri shërbime të reja që nuk kanë qenë më herët. Në marsin, prilin e vitit e kaluar, ortodoncia fikse, pastaj trajtimi i pacientve që kanë problem me komunikim me pacientin e bashkëpunim me stomatologën, së si shërbimi me oksidullazoti, dhe sot dhe jam shumë, shumë, shumë i luntur që implantologia, një shërbim i munguar në, në, në sektorin publik, por shumë i përhapur në sektorin privat, nga sot sotitutje do tjetë edhe në sektorin publik. Do me thonë po flasëm për investimet të shumëta në tri drejtime, të cilat janë natyrisht bazë e, e, e kësaj reformës, që po temë është një reform tashmë e paktueshme, por më lejoni edhe njëherë që të shprej kënë arsin time, sepse shumë shpejt do të pritet që të filloj edhe në zbatim ligji për qmimin e barnave, ku tani e tutje, qytetarit e Republikës e Kosovës nuk do të kenë barna me qmime 2-3 fishë nga njëre dhe 5-10 fish më të shtrejta se sa në venet e rajonit, dhe plus asaj nuk do të kenë një lëramani të qmimesh në përbarnatorit të ndryshme, Dhe me thamë po flasëm për një hap jarë zakonishtë të rëndësishëm të vuari së regullës në sektorin farmaceutik që prejkë direkt gjepat e qytetarve të Republikës. Dhe dy pyët ja kam përfund, vënja regullës sigurisht është edhe ësht, një masë madhe ndorë dhe inspektarve shëndetsorë. Kemi pas në rritjet nëmët inspektarve në sektor tjerë, të punës, të regut, a pritet këtë rritjet nëmët inspektarve pasi përveç ankesave që kanë qytetarët për shërbime që marri në sektorin publik, kanë ankesa dhe për atë privatë më a do të shtoni kontrolet në këto institucione? O shumë e vërtet, inspektorati shëndecor e, për gjithë Republikën e Kosovës, sektorin publik dhe privat, po flasëm për mi 2.000 institucione shëndecore, ka pas vetën 12 inspektor shëndecor. Do me thënë një shifër as pak kemi aftushme për të bërë mbikëqyren, monitorimin, inspektimin e këtyre institucioneve shëndecore, e, Për këtë arsye, Ministria e Finansave nga ka lejuar që ta trefishojmë këtë numër dhe është në fazat e fundit, në fakt ka përfunduar si proces, po përshka këtë disa ankesave është në fazat e fundit të këtyre ankesave pranimi edhe i 35 inspektorve të tjerë, të cilët jam i sigur që përveç se do të kryen punën më mirë, do të rrisin edhe ndërgjësimin në e institucioneve private dhe publike kërshi punës që e bëjnë. Pra këtu shfridzoj rastin që të kërkoj edhe nga institucionet qëndecore private dhe publike, që ta kryen punën me ndërshmëri, që uh, mos të kenë probleme në institucionet e tyre, sepse në këtë rast inspektore do tjenë të pa kompromis, uh, sepse flasim për shëndetin dhe jetin e njeriut dhe nga momenti kur do të fillojnë këta inspektor që të inspektojnë në institucione, do të kemë mundësi të inspektimeve më të ndaja, por po e përserese e njerë do të janë të pa kompromisë në regullat dhe në ligjet e zbatushme në Republikën e Kosovës. Për fund, Minister, në disa vende evropiane dhe në shtetet bashkuara ka pas një shtërëngim për masave në institucionës shëndetësorë për shkak të gripit sezonal, por edhe ati COVID, edhe virusit COVID. Në Kosovë gjithashtu është vrejt një shtimi pacientve në institucionës shëndetësore, Si është situata dhe a keni ndo një plan konkretum? Situata njërë, njërë? ashtu si që kemi deklaruar rreth një avë me herët në Ministrinë e Shëndetsis, ka kaluar numri pacientve, ka kaluar për masat e tila që tashtë lirish mundëshuot si epidemi e gripit sezonal. Naturisht ne jemi munduar që në bashkëpunim e gjitha institucionet qëndecore, pasis gripi është një smundje virale, ku shumica e trajtimeve janë trajtime simptomatike, që barna të ketë vazhdu shumë në për e, institucionet tona shëndecore, por përmi gjitha apelojt të qytetarët e Republikës edhe tani, se deri në mars është koha edhe mund të bëhet vaksinimi, që të vaksinohen, por edhe në vite tjera, që të vaksinohen kunder gripit sezonal, sepse vaksina është mbrojtja më e mirë. është më spakti e kushtushme, është më spakti me pasoja për shëndetin edhe për familjarët e të semurve, dhe Ministria Shëndecis në vitin e kaluar në afat rekordo me thënë para fillimit, në fillim të tëtorit i ka siel vaksinat e gripit, përgjegja ka qenë modeste nga e mira, mirë po besoj që ka shumë a shumë hapsirë që qytetarët edukohen se vaksinat kundër gripit sezonal janë brojtja me mirë, nuk kanë aspak efekte ansore, është një vaksin e dokumentuar tashme me dekada që nuk asë një efekt ansor, për kundrazi i bën shumë mirë edhe qytetarve që nuk smun nga gripi, edhe sistemit që nuk mi ngargohet nga, nga e, pacientet, por përmi gjitha edhe familjarve për shpenzime eventualet atyre që smuhën nga gripi. Minister, falem shumë për këtë intervist. Falem juve, ju e Shkuës të ndërruar në këtë edicion special të emisionit Syt 4, tëftuar kishë i Ministrin Shëndetsi Sarven Vitia, falimderit që në ndoqet të mirë mbeqë.